Shoqata për persona me aftësi të kufizuar Active Life tashmë 10 vite merret me aktivitete sportive kushtuar personave me pengesa intelektuale. Pjestarët e kësaj shoqate, kryesisht fokusin e tyre e kanë në sport, respektivisht kyçjen e këtyre personave në trajnime që kanë të bëjnë me aktivitete sportive. Ifrahim Luta, kryetari kësaj shoqate, thotë se misioni dhe qëllimi ka qenë humanitar dhe vullnetar. Si trajneri atletikës, në mungesë të një organizimi dhe trajtimi institucional për personat me pengesa intelektuale, ka filluar që një herë në javë të merret me këtë kategori, duke ofruar trajnime pa pagesë në sallat sportive. Ki projekt funksionon nga 2013. Qëllimi ka qenë fillimisht humanitar dhe vazhdon të jetë humanitar, pasi ki aktivitet nuk është në kostën e prindërve, është komplet vullnetar. Vetëm obligime kam fëmijët të sjellin këtu. Dëshira ime është pasi unë jam marrë si fëmijë atletik, kum bë gara dhe profesionalisht, punoj si trajner i atletikës. E po është arsyeshme nga viti 2013, bëjmë edhe diçka plus. Edhe ideja ishte fëmijët me pengesa intelektuale të kiqim, se në qytetin tonë ishin më pak këto të kiqur dhe s'kishte kushte për këto. Edhe nuk na kushtonte kur gjë që ta bëjmë një aktivitet fillimisht një herë në javë, edhe kjo vazhdon si traditë 10 vjeçare tash po. Do të thonë nga viti 2013 tash i bëjmë 10 vite, çka është kjo aktivitet i rregullt. Si shoqatë ne kemi funksionuar zakonisht në baza vullnetare. Palestra na ka sigurisë zakonisht shkolla pa pagesë. Me këtë aspekt kemi pas probleme. Kjo është një ndihmës e shkollës gjithmonë çka na jep. Kam unë shumë shok sportiv çka vazhdimisht pranojnë kontribuojnë format ndryshme kur kanë qenë të lidhur. Kryesisht më tepër na intereson edhe për ta zhvilluar, se për këto fëmijë duhet më shumë persona të marrin pjesë, për hirse duhet edhe të asistohet. Këto janë zakonisht me disponim të ndryshëm, duhet për gdhelen më tepër. Dhe mendoj se ja kemi arritur. Në këtë drejtim, marrja me sport për personat me pengesa intelektuale ka bërë që ata dhe të kyçen edhe në projekte të ndryshme, ndërsa pjesëmarrja në olimpiada është një stimulim më shumë që edhe personat të tjerë të kyçen në trajnimet sportive. Kemi pas ko pas ko do një projekt zhvillimi i atletikës fëmijëve, kemi bashkëpunuar me olimpiadën speciale. Kemi pas aktivitete me shoqata të ndryshme ku jena mundu ta mbajmë në jetë organizatën edhe aktivitetin, ja kemi arritur. Dhe së fundmi, kuadrët zhvillimit atletikës, një projekt nga qeveria, që është, i kemi kishur edhe këto fëmijët, është projekti prej janari deri në qershor, i cili funksionon, dhe kemi të angazhuar 5 volontar në këtë projekt të fëmijët me nevoja të veçanta. Së fundmi, që një vit i kemi të rregull profesor Bojar Ziberin, profesor Begim Hoxhën, profesor Elmedin Mustafin, Elmedin Shabanin, veton Bëfjari, i dhe adhaj është para diplomimit. Dhe me thonë, këto i kemi të regullt, që ka japin një kontribut jashtë zakonisht madhë për këta fëmi, edhe me të vërtet një falimderim të veçantë për këta profesor që vinë me dëshirë të madhe, japin një kontribut për këta fëmi, pa kokë interesi. Me gjithat, ndima e shtetit nga dy nivellet e pushtetit, si ai lokal dhe qendror, është shumë e vogël, që këta sportistë të arrijnë që të ngrisin edhe më shumë nivelin dhe përkushtimin ndaj personave me pengesa intelektuale. Fëmit me nevoja në aspektin e pushtetit lokal, për këto sa vite punoj une, do me thonë, kemi patëm vetë njerë një projekt prej komunës, që ka qenë me një sumë realisht qesharake para 5-6 viteve, 30.000 denar. Vitin e kalum si shoqatë përsëri aplikum në komunë, nuk në kaloj projekti. Këtë vit kemi aplikuar përsëri, s'na kanë dhënë ende përgjigja do na ndihmojnë. Është e rëndësishme të ndihmojnë këto projekte, për hirë se mahet në jetë e këto aktivitete. Prindit e këtine fëmijëve janë shumë më të ngarkum ekonomikisht, janë shumë më të shkatrum dhe ata nuk mund t'i bëjnë këto aktivitete me pagesë, sigurojnë trajnera, sigurojnë objekte, se nuk ka dhe objekte të mjaftushme ku mund gjithkohon gjindësh. Duke u marrë me sport, Agron Hajredini është hera e dytë që do të merë pjesë në olimpiad. A i tash më stërvitet gjithë do të shtunë me trajnerat që të jetë në formë të mirë. Thotë se angazhimi i trajnerëve është në nivel dhe pret që të kthehet me medalje. Unë që 4 vite isha të klubi ka studenti, edhe ta shë fuga në klubin Shkëndia, edhe jam i knaqë shumë me këtë treninget, me këto që ka i bojna, edhe ta shë mduke se dhe të fillim në Universitetin e UTS në të vrapoj. Edhe pragitna për lojët në Berlin, në Qeshuar, që ka në marë pjesë atje, dhe mduke se dhe tjari rezultatin të marë vendin e parë në Berlin. Shumë mirë, jam punat e trenerave, e që i qëjmë me trenerat, i bojnë ushtrimet, i bojnë azjatet, kretë prefekt.
kese, sala, ma shumë për ngaren, për vrapim, për boksu, treninge, kese, staza. Ekipi i televizionit Koha sot qëndroi në palestrën sportive në shkollën e mesme tekstilet, ku trajnerët e atletikës zhvillojnë orën sportive me personat me pengesa intelektuale. Trajnerët kanë siguruar rekuizita dhe pajisje që stërvitjet fizike të zhvillohen në mënyrë sa më të mirë për këtë kategori e cila kërkon më shumë vëmendje. Ata apelojnë që institucionet si lokale, po ashtu edhe qëndrore, të përkrahin këta persona, duke krijuar kushte më të mira dhe më dinjitoze si të gjithë sportistët në vend.